Kartelet e drogës kanë një histori të gjatë dhe të errët, të mbushur me lider pa mëshirë dhe të pafalshëm. Ndërsa disa prej tyre kanë rënë në duart e ligjit, disa ende vazhdojnë të operojnë me brutalitet të pakontrolluar. Le të shohim disa prej tyre. Pablo Escobar, i njohur si mbreti i kokainës, ishte lideri i kartelit të Medellin, i cili tregtonte miliarda dollar drogë në vit. Gjatë gjithë jetës së tij, ai vrau mijëra njerëz dhe shkatëroi jetë të shumta. Joaquin El Chapo Guzman ishte lideri i kartelit të Sinaloa, një prej karteleve më të mëdha dhe më të fuqishme të drogës në botë. Ai u arrestua për shumë krime, por u arratis disa herë nga burgu, duke treguar aftësinë e tij për të manipuluar sistemin. Amado Carrillo Fuentes, i njohur si Zoti i Qiellit, u dhoqi kartelin juarez dhe u bë një prej njerëzve më të pasur në botë nga tregtia e drogës. Ai u njoh për përdorimin e avionëve për të transportuar drogën, duke i dhënë atij një avantazh strategjik. Griselda Blanco, e njohur si vrasësja e madhe, ishte përgjegjëse për 10 vrasje në Miami gjatë viteve 70 dhe 80. Ajo ishte lideria e kartelit të Medellin dhe shkaktoi terror në rrugët e qytetit. Ismail El Mayo Zambada ka udhëhequr kartelin e Sinaloa që prej arrestimit të El Chapo. Ai është një nga trafikantët më të famshëm të drogës në botë, i njohur për aftësinë e tij për të evituar ndalimin. Osiel Cardenas Guillen, lideri i kartelit të golfit, është i famshëm për taktikat e tij brutale dhe përdorimin e ushtrisë së tij private, Los Zetas. Ai ka qenë përgjegjës për 10 vrasje dhe ka shkaktuar kaos në Meksikë. Arturo Beltran Leiva, i njohur si bosi i bosve, ishte lideri i kartelit Beltran Leiva. Ai u njoh për mënyrën e tij të egër të jetesës dhe për vrasjet e shumta që urdhëroi. Nemesio Segura Cervantes, i njohur si El Mencho, është lideri i kartelit të re Jalisco Nueva Generacion. Ai është një nga trafikantët më të kërkuar në botë dhe ka shkaktuar dhunë të madhe në Meksikë. Servando Gomez Martinez, i njohur si La Tuta, ishte lideri i kartelit Knights Templar. Ai ka qenë përgjegjës për 10 vrasje dhe ka operuar me brutalitet të papar. Miguel Angel Trevino Morales, i njohur si Z2Z, ishte lideri i Los Zetas. Ai u njoh për torturat e tij të tmeshme dhe për mënyrën e tij të egër të jetesës. Rafael Caro Quintero, i njohur si Narco of Narcos, është aktualisht i lirë dhe konsiderohet si një nga trafikantët më të rrezikshëm të drogës në botë. Ai ka qenë përgjegjës për 10 vrasje dhe ka shkatëruar jetë të shumta. Ernesto Fonseca Carrillo, i njohur si Don Neto, ishte lideri i kartelit të Guadalajara. Ai ka qenë përgjegjës për trafikimin e tonelatave të kokainës dhe heroinës në Sahara. Yes, Alfredo Guzm Salazar, i njohur si El Alfredillo, është djali i El Chapo dhe tani udhëheq kartelin e Sinaloa. Ai ka qenë përgjegjës për shumë vrasje dhe ka shkaktuar kaos të madh. Sinaloa, Juarez, Los Zetas, Beltran Leiva dhe të tjerët, këto janë emrat e karteleve më të rrezikshme të drogës në botë. Ata kanë shkatëruar jetë, familje dhe komunitete dhe vazhdojnë të operojnë me brutalitet të papar. Por nuk është vetëm në Amerikën Latine ku kartelet e drogës vazhdojnë të jenë të pranishëm. Në Europë, Azin, Afrikën dhe në të gjithë botën, liderët e karteleve të drogës vazhdojnë të shpërndajnë drogë dhe të shkaktojnë dhunë. Kartelet e drogës nuk janë thjesht organizata kriminale. Ata janë të aftë të ndikojnë në politikën dhe ekonominë e një vendi dhe kanë kapacitetin për të shkaktuar trazira sociale dhe politike. Liderët e karteleve të drogës kanë një ndikim të madh në shoqëritë ku operojnë. Ata shpesh bllokojnë rrugët e ligjshme, shkaktojnë dhunë dhe korrupsion dhe kanë një ndikim negativ në ekonominë e një vendi. Kartelet e drogës janë një kërcënim i madh për sigurinë dhe stabilitetin e një vendi. Ata shpesh përdorin dhunën për të përhapur frikë dhe për të kontrolluar territorin e tyre. Droga, vrasjet, korrupsioni, dhuna, këto janë vetëm disa nga pasojat e pranisë së karteleve të drogës. Ata kanë një ndikim të dëmshëm në shoqëri dhe shpesh shkaktojnë trazira sociale dhe politike. Liderët e karteleve të drogës janë figura të frikshme dhe të pafalshme. Ata kanë një histori të gjatë vrasjesh, torturash dhe dhune, dhe vazhdojnë të operojnë pa u ndalur. Ndërsa disa prej tyre janë ndaluar dhe dënuar, shumë prej tyre vazhdojnë të jenë të lirë dhe aktive. Ata janë një kërcënim i vazhdueshëm për sigurinë dhe stabilitetin e vendeve ku operojnë.
Kur flasim për kartelet e drogës, është e rëndësishme të kemi parasysh se ata nuk janë thjesht organizata kriminale. Ata janë struktura të fuqishme dhe komplekse që kanë një ndikim të madh në shoqëri. Ndërsa lufta kundër karteleve të drogës vazhdon, është e rëndësishme të kuptojmë se sa i thellë është ky problem. Kartelet e drogës janë një kërcënim i vazhdueshëm për sigurinë dhe stabilitetin e një vendi. Në këtë video, ne kemi parë disa nga liderët më të rrezikshëm të karteleve të drogës që vazhdojnë të operojnë. Ata janë figura të frikshme dhe të pafalshme, dhe janë një kërcënim i vazhdueshëm për shoqëritë ku operojnë. Ndërsa lufta kundër karteleve të drogës vazhdon, është e rëndësishme të kuptojmë se çfarë kërcënimi përbëjnë këto organizata. Ata janë të aftë të shkaktojnë dhunë, trazira dhe korrupsion, dhe kanë një ndikim të dëmshëm në shoqëri. Në fund të fundit, është e rëndësishme të kuptojmë se liderët e karteleve të drogës janë figura të frikshme dhe të pafalshme. Ata kanë një histori të gjatë vrasjesh, torturash dhe dhune, dhe vazhdojnë të operojnë pa u ndalur. Lufta kundër karteleve të drogës është një betejë e vazhdueshme. Është e rëndësishme që të vazhdojmë të punojmë për të zbuluar dhe ndaluar këto organizata dhe për të mbrojtur shoqëritë tona nga efektet e tyre të dëmshme. Ne duhet të kuptojmë.